Shtetësinë të gjyshit. Kur isha i ri, unë një patemi sa më dhëmshën dhëmbët, as vetë se di, më dhëmshën shumë, më dhëmshën shpejt, shpeshë herë natën më gjenin pa gjëm. Kur më dhëmshën më shtetësanin, sa shumë vajtje më shkatëronin, kur fillova të dentisti me shku, dhëmbët e mi filluan dhimbjen me haru, pra ndaj një pa mbesa, mos hezitoni, nëse ju dhëmbë dhëmbë, të dentisti shkoni, ruani dhëmbët shumë, ruani dhëmbët mirë, ata janë për ju sigure gjevahin.